Shpëton bota, mos fiton Donald Trump, lum, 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 i bëj thirrje Donald Trump, me në shiku, e ti robot ka fëndu, është fatjesi ka fëndu. Çfarë kërkoni sot konkretisht ju? Sot kam dalë protest, unë jam pa punë, pas i zha, unë protestej për buk në gosë për kalamidemi, nuk protestu për si zha, kam boj shpi, me zorja këm bo tërmeti së më dhasi lek, mu më prishu shpin tërmeti. Më tha një demokrat, e i bëjthire, kretarës bashkis, të shofi, unë 15 milion lek i këm borgjë më bëngë. Se ku dhe i marë, ne ato në marë shpirtin bëngë, a një kredit bëngë, aja bëngë hajdudi, thot, të hefësin ka së lek, merë 500 milion lek, për 12 mujtë që kënë 15 milion lek. Se ku dhe i marim në nuk dizë. Policia mund jam i përbalë me ligjin, se policia është policia krimit. Ato si janë të drejt, nuk nësa në shofin, se ne nuk jemi kundra policis, kundra shtetit. Ne edum policin, po jo policin e dramës. Oh, yeah.